إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Të falenderojmë Allahun Xhaleshanuhu, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin në profetin tonë dashur, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Paqja e Allahut qofshin me juve vëllezër, besimtarët dhe motra muslimane. Para se të nisë mësimin, me lejen e Allahut Xhaleshanuhu, desha të them diçka. Duke marrë shkasat nga ajeti i Kuranit, ku Allahu Xhaleshanuhu thotë femen yek fur bil taghuti wa yu'min billahi, faqad istamsaka bil 'urwati l-wuthqa. Ai i cili thot Allahu xhaleshanu e mohon tagutin, tagut, me që ne edhe jemi mësimin e besimit, do të thot gjithçka që adhurohet përveç Allahut xhaleshanu. Qoftë ajo njerëz, qoftë ajo pushtetar, qoftë ajo send, qoftë ajo veli mirë, qoftë ajo çdo lloj gjëje të gjallë apo të vdek njerëz apo xhin apo gjithçka që adhurohet përveç Allahut xhaleshanu quhet tagut. Allahu xhaleshanu këtë ajet ne na thot ai i cili mohon tagutin, pra gjithçka që adhurohet përveç Allahut. Wa yu'min billahi dhe beson Allahu xhaleshanu në një dhe një vetë. Faqad istamsaka bil 'urwati l-wuthqa. Ky thot është kap thot mbas dritarit fort Allahu xhaleshanu. Si shto të apodaj për basë është fjallë e lajnë e të bërë. Desha të thëmë që nuk mjafton që njëri ju thot vetëm lajnë e të bërë edhe thot përstaj unë u bëra musliman edhe kaqë. Bashkë me fjallën lajnë e të bërë, nuk ka zëtë tjetër me drejtë të mëritoj e dhurimin përveç Allahut Xhaleshanuhu, duhet që të mohosh edhe këtë shka tjetër që adhurohet përveç Allahut. Pra, mos thjesh pjesë e shirkut ose e mohimit e mos besimit qof me fjallë qof me lepra. Si puna asaj që të jemi neve, unë jam i mirë, du me qeni mirë, por përzinesh edhe me të këqija. Pra, duhet të jesh i mirë edhe të largohesh nga e keqja. Edhe besimi, fjala la ilaha illallah është të mohosh gjithçka që adhurohet përveç Allahut, edhe të adhurosh Allahun, të pranosh Allahun një dhe vetëm i cili meriton adhurimin. Sot me lejnë Allahu Xhaleshanuhu që neve kemi besimin për fjala la ilaha illallah, jemi tek kundërshtia e 10 e fjallës la ilaha illallah, pra kundërshtia e fundit e fjallës la ilaha illallah. Ne kemi thënë që mundet të robë të la ilaha illallah me gjithë zemër si që thamë neve, ose mund të thotë me gojë e me shpirë, por në qovë se këj person do të bëjë një nga gjërat që djetarët e islamit i kanë kundërshtu, i kanë cilësuar si kundërshtim e fjallës la ilaha illallah, atëherë i rëzohet fjallë la ilaha illallah, nuk ka vlerë dhe i dhe nga islamit sotin arë. E fundit, e dhjeta sot, që të mbyllim pra kapitullin e kundërshtive të fjallës la ilaha illallah, shikoni vëllezër, a i cili do me hyjë do me thonë me mësut një një islamë, po të pysësh njerëzit e dishëm, që të thonë? Atëhere thonë, se janë disa fusha në fejnë islamë, është për shumë besimi, akidi ose të uhin, është hadithi, është fiku pra që ka të bëj me ligjet, ka të bëj me jurisprudencën, do me thonë me regullat fetare, me praktikat fetare, po është akhlak, po edukata, po është gjuha arabe në gramatikën, pra është tefsiri, e të gjitha në radhë shkencat është usulli fiku, bazat e fiku. E kur ty është rrugën e dijes që me mësu, dhe të thonë, ato që jam dishëm thonë që ka gradualitet në fejë, edhe mësohen gjërat
mësohen gjërat me sisteme dhe me rrafa. Nuk mundet një nxënës ose cili është klasë parë të mësoj dhe të lexoj domethënë librat e klasës parë në universitet, sepse nuk i kupton. Por se për të arritur në universitet tot duhet të kaluat thotë gradualisht domethënë derisa të vijë koha pra që ti të kesh marrë informacionin e duhur dhe të kuptosh për atë që bëhet fjalë. Neve kemi thonë edhe themi qoftë, jo vetëm the, por edhe fushat e tjera, nuk mundet njeriu që të bëhet Einstein, sepse lexoi një libër të Einsteinit. Sepse edhe ai Einstein, ose edhe dietarët e Islamit, nëse flasim për fushën e Islamit, nuk është se u bën dietar se lexon një libër, por ato kanë një jetë që i shërbejnë dijes, kanë një jetë që mësojnë dhe japin mësim, edhe sot kanë arritur atë ku kanë arritur, më thonë edhe kanë gradën që e gjyku, më thonë fetva, më thonë mendime, më thonë. Ndërsa del dikush iksi, edhe do që me një libër, ose me dy muaj mësim, ose me tre muaj mësim, u bë dietar islam, vllai nuk bëhesh dot. Nuk bëhesh dot kështu. Rruga e dijes është e gjatë. Imami Burxhelsi thotë, kur kam kaluar thon 60 ca vjeç, 60 ca vjeç që i vogël kisha mësuar Kur'anin, përmend kisha mësuar hadithet, Buhariun, Muslimin, përmend me transmetim me të gjitha kishte një jetë 40 ca vjet. Intensive, po edhe më përpara pra kur ka qenë më i ri, gati 60 vjet që merr vetin dhe thotë tani thotë e kry veten zonë dije, thotë që mendoj se jam thelluj çik dije. Imagjinoni çfarë ngelet ne, më thonë, që ne po pse disa gjëra. Pra po të pyesësh njerëzit e dishëm Islam çfarë thonë? Du me fillu në fushën e tauhidit, pra në fushën e akides me mësu. Nuk ka përqu direkt të librat e mëdhenjë të akides e të tauhidit, por të thonë, fillo e thotë me tre parimet. Tre parimet, libri tre parimet. Pastaj thotë kalon të libri në vatë të la ilaha illallah. Kushtet e fjales la ilaha illallah, pastaj edhe kundërshtit e fjales la ilaha illallah. Po mirë du me mësu që i më shumë se edhe pëtë e kalon. Atëherë ka libra që janë të më thonë për nivelin fillestar që ti të kuptosh edhe ta jetosh atë akidë jo përse është gjona që nuk i kupto. Atëherë thot, kalo thot ke kitabën të uhin, ke libri të uhinit. Në qovë se do, atëherë edhe më shumë se sa ka që, kalo thot të ka kidja vasë një, filloj me rralë për të gjithë me rralë edhe ka një gradualitet që vinë gjërat edhe mësonë. Neve jemi të kundërshtit e fjallës ka i nga Allah. Shalla në mundësur Allah u gjelesha në të vazhdojmë, pra që të marim një urit për gjithme dhe dhije të bazë që të adhume neve për të adhuru Allah u gjelesha në. Sot pika e dhije të kundërshtis, pra laj në Allah, kushës, është aji person, i cili jargohet nga feja Allah. Asë nuk e mëson atë, edhe asë nuk punon me të. Ky thot deri nga feja, sepse Allah u gjelesha gjelalu u thot, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ Thot, e ku ka mësuam qartë, thot Allahu xhelaluhu, sesa ai i cili përkujtohet, pra përkujtohet me ajetet e Allahut, përkujtohet me ajetet, me argumentet e Allahut, me dijen islame, me traditën profetike, e ai thot, i kthe shpinën, thot atyre, i kthe shpinën atyre, edhe e lëmas dore e haron. Thot, Allahu xhelaluhu neve, thot, do të hakmeremi prej kriminelve, ka qytë kriminel të njerës që ka mëhen në feja Allah. Në një ajet tjetër, Allahu xhelaluhu thot, o men atë damu një menduki rëmi ajat e rabi i fe ahta në hamë mes i imam këtë dhe me tjeda, thot, e ku ka më zuhë qarësës a i cini përkujtohet, me ajetet e Allahu xhelaluhu pra me tijen islamet dhe a i thot, i këthe në shpinën edhe haron, thot, atë që ka vepruat dhe atë që punon. Uamejnë ashan, dhikri Rahmani, në mbajnët dhe u shëllanën, dhe u e leukarin, dhe i cilë lërgojnë nga përmendja, në shiruësit, Allah u Gjeleshanu, neve do t'i vejmë ati një shëjtan, thot Allah u Gjeleshanu, që t'i rrimë për shokë të ngushtë, pra dërrimë e shëjtanë, nuk dërrimë për rrugën e Allah u Gjeleshanu. Uamejnë ashan, dhikri fe inne le hu me ishe dhe ndamka, wa në shuru, jo me në njame t'i ama, thot Allah u Gjeleshanu, dhe i cilë lërgojnë nga përmendja Allah u dhe nga feja Allah u. Neve thot ati do t'i vejmë jetë të zymë, jetë të ullën, jetë të keqen, e ditën e gjykimit neve atë do t'a të bëjmë me njështë, por sa i këtë jetë i verbër. Kale rabi lima hashet dhe një amava, pa të mund të vësira. Do thot, zotë im, thot, sa i ditë mërshëmë. O zotë im, thot, isha për atyre që kishin shikim të një, pëse ti do të kërin gjatë verbër? I thot Allahu Gjeleshanu, ke dhali, ke tëtë ke aja përna, fenesit e hau, ke dhali, ke ljome nënsa.
Kështu edhe të tërtën argumentet tona, i petë qarta, po t'i bone si morsipe, i lejnë mazdore i harove, myllë dhe sytë të argumentet tona, edhe sot, ti pra një i verëbër dhe qërë si që kështë dhej argumentet tona, zotin arë. A jetët edhe aditët janë shumëta për këtë temë. Në shumë a jetët, Allahu Gjeleshanu neve në të rohë prejti që të ruhemi, dhe mos njemi prej atyre që nuk e mësejnë fejnë dhe asë punojnë pra me fejnë e Allahu Gjeleshanu dhe me dijen e të vishme. A dije, kur themi me dijen e të vishme, pra me a dije cina në shtonë dhe voqëmërim, e cina të asput zemë, e cina të shtonë adunimit, e cina të shtonë drojën dhe Allahut, e cina të kërkon nga harami, e cina të shtonë dashurin për besimtarët dhe për muslimanët, kjo është dije e të vishme. Pra që ti ti dush muslimanët, ti shohësh të mirë, ti shohësh me syrin e mëshirës, ti shohësh me syrin e dashurisë dhe të vëllazërisë, kjo është dija e dobishme. Dija e dobishme, thonë dietarët e islamit, dalë në dy lloje. Nuk po themi për dijen e padobishme, po themi për dijen e dobishme, dalë në dy lloje. E para është ajo dije që është obligim, është vajzim. Dhe e dyta është ajo dije që për të mësuar është mustahab. Pra është e përgjithshme që mësohet edhe është sunet. Kush është ajo që hyn te vaxhimi? Ke vaxhimi thon dietarët është mala yastaqimu dinul abdi illa bihi. Ajo që duhet patjetër që me majt fen datë, pra prej fes ajo që duhet të siçi thon njerëz il mulhal pra il nihal, po jo il nihal që është butuktu, që është plot me gabime edhe me gjona. Ne themi pra dija e nevojshme kjo është il mulhal. Dija e nevojshme që ti të njohësh Allahun, pra dija e nevojshme për akidës së tauhidit, që mos bish në shirkë, mos bish në kufër, mos bish pra në rrisim të evidatët, mos bish në gjona që janë të përçmume dhe të nëzirë nga feja Allahu që nëshamë të defjojnë nga rruga, dhja e dobishme me falë namazin, qatë duhet pra, unë du me falë namazin, mos di me marë abdesin. Atëherë, dhe i ti ke probleme shumë të blajë, dhe në nësosh marë është abdesin, sepse nuk mund të falësh pa abdesin, dhe ti nuk mund të jesh musliman, pra që të krysh obligimet islam, duhet me kry ato obligime, pra dhja që neve në animo me kry obligimet kërësore, me ditë për zekatin, me ditë për agjerimin. Këto janë dhjet e dobishme, pra që janë gjërat kërësore. Ndërsa dhja, dhja e cila është e përqyshme, po që nuk është vaqim, është të lohesh edhe më shumë fe. Të mësosh trashgjimi me detaje, të mësosh çështjet me detaje pra edhe të fillosh të bëhesh njëri i dijshëm, nxënës dije pra që të fillosh rrugës për të bërë dietar. Kjo vlezë të rrugë, nuk është detyrë për të gjithë, kjo është detyrë që një pjesë e muslimanëve ta mësojnë, po për tjerët është e përqyeshme, nëse një pjesë e muslimanëve ta mësojnë, sepse nuk do dalin të gjithë xhallar, po ta gjesh, po nuk është e detyrueshme, sepse edhe Allahu xhaleshanu e ka lënë këtë çështje, disa do dalin dietar xhallar, disa do dalin tregtar, disa do dalin mjek, disa do dalin inxhinierë dhe do kompletohet ebeti islam pra me njëri tjetrin. Ky ndihmon atë dhe ky ndihmon atë dhe gjithë secili fillon një kush e kompletohet bashkësia edhe ebeti islam. Pra, kur bëhet fjalë lënia e fesë Allahu lutë dhe mos punimi me të, bëhet fjalë për dijen që është e obligueshme për atë që ta bëjë që ishte lloji i parë, jo për këtë që është lloji i dytë. E njëjta gjë është edhe pra personi i cili mëson dijen, por nuk punon me të. E mëson dijen, por nuk punon me të. E mëson se Allahu është një, po faktikisht nuk e praktikon. E mëson se nuk duhet me bëshirë, po faktikisht nuk i përmbahet mësimeve që mëson. Mund ta lexojë librin për prejsi, lexon Kur'anin, por nuk punon me të. I lexon hadithet, por nuk punon me të. Nuk bëhet fjalë pra që më lën punën në një hadith që është pra hadith që flet për një mirësi ose për flasim për gjërat që janë kryesore, pra që janë vaxhibe dhe të nxjerrin nga feja e Allahut që lexon. Atëherë themi ai i cili punon pa dije është gabim. Po edhe ai i cili mëson pa punë është gabim. Kush është e rregullta? E rregullta është ajo që thotë Allahu që në shumë, që neve e thejmë në qdo namazë dhe në qdo reka, i hdina sjera al muslimin, në udhëza Allah në rrugën e drejtë, kush është rrugë e drejtë? Sjera al ledhina e nam të alejhim, në rrugën e tërë që ti i begatove, kush janë për që i begatove Allahu që në shumë? Profetët, të siqertët, të devoqmin, njerëzit, shahidët pra, të janë ato cilët i begatove Allahu që në shumë. Gajri mëndubi alejhim, vëllet dalin.
por janë rrugën atyre që fitun hidrimin të ndoba edhe asë të humurit. Kush janë ato që fitun hidrimin Allahu Gjeleshanu? Shumë për djetarëve të si thonë janë qifutët. Pse? Sepse qifutët e ditën të vërtetën, e ditën që do vinë një profet i madh, e ditën që ai vjen me fenë vërtetë, e ditën sa ai është prej Allahut, e ditën që ky është mesazhi hyjnor i cili është i vlefshëm tek Allahu dhe kjo është feja e pranueshme vetëm tek Allahu xhaleshat, megjithatë nuk e ndoqën. Por thotë edhe ato krishterët qoletari, cilët mendojnë se janë të vërtetën thotë, por se kanë mund. Dietarët e Islamit thonë, nuk bëhet fjalë vetëm për çifutët dhe për krishterët. Tu bëhet fjallë thonë për gjithë se cilin që ka si fatet ose cilësit e tyre. Pra ta dish të vërtetën edhe mos të vrosh me të, këtu je bëhet si qifutët. Ndërsa ti nuk e din të vërtetën, se s'ke dije, po punon pa dije edhe me ndo se jemi të vërtetën, thot jetëri, hajde më mësoje namazin, hajde mësoje të uhidin, hajde mësoje agjerimin, ti kujtosën, je duke po agjerim, po e po agjerimin si mas menje statët dhe si mas regulatat, ose do me e falë namaz si mas qemi tatë. Nuk jenë regullat, nuk e pranë Allah, asë parë, asë dytën. Kushdo që ka dhije dhe nuk punon në të përdetën është rrezik. Kushdo që nuk ka dhije dhe do me punon prapë është rrezik. Duhet pra që puna të bëhet si mas traditës profetit Ali s.a.s. si mas fesë Allah, edhe të mësohet prapë edhe të punohet me të. Por me të gjitha të ketë edhe sinqeritet. Tre veta janë ato të parët me cilët do ndizet zjarë i gjendimin Zotin Arut. E dini hadithin që është e Imam Bukhari dhe të muslimin, e Hurere, thot i pari, thot, është a i cili ka thonë shpirtin në luft, i dyti është a i cili ka bërë shumë sadaka, i treti është a i cili ka qenë hafizë dhe ka qenë të ndusi Kuranit dhe ka qenë dishën. Pari do t'i thot Allahu Gjeleshan në robi im, thot, dha shpirësine dhe begatin, thot, qabone, o Allah dha shpirëti për t'i gënjeve. Nuk e këthon shpirëti për Allah, por ti edhe shpirëti që t'u thot e filan ishte drim, ishte dëshmon, ishte shehin, e ti thot e fitove këtë gjë, thot, se e than njerëzit më steje, është për mbi kja Allahu, nuk e se ke po për jutë Allahu, sinceriteti. Mësoj, edhe punoj, dha shpirëti, por ishte i sinqerë, i dyti, qabon e rëmbi im, dhash me ka tjetë mirësi pa fun, dhash sa dhe ka për t'jo Allah pa fun, nuk ishte mirësi, nuk ishte fush, nuk ishte pra hapsir që me bo mirë, vetëm sa unë kam bo mirë, ke jetimet, ke gjamia, ke feja islamë, ke dvarfrin, në për festa, në për që dhe gjitha i kam përdoro Allah, vetëm për jirëta, gënjeve, thot Allah në Gjeleshanu, sepse ti thot nuk e ke bo këtë për jirëta Allah në Gjeleshanu, ti thot e thej që njerëzit thoshin ishe bujar, edhe e fitohet për që ose njerëzit e thamë që filani, o sa bujaraj, sa zemër mirë, qa besimtarjaj, sa shumë e do Allahunaj. Por se thot realiteti nuk ishte këtë thot, merë një qojnë zjarë dhe i treti zotit arrujt njerëzit e dishën cilë, kam su njerëzve kuranin, kam su njerëzve fejë, Allahu Gjeleshanu i thot, që po në rubin, thot, për mu, të dhash gjitha djetë mundësovat, mësosh djetë. Dhe dhe Allah thot e vosh, e bona thot, djetë thot, e bona thot, për ty e shpërndarë, thot. Për ty e shpërndarë, ja mësova njerëzve. Vetëm për hirë ta tonë, i thot Allah u Gjeleshanu, gënjeve, robim, thot, gënjeve, thot, rujton, thot, Allah në pastrofë njerën. Thot, gënjeve, thot, e ke boj që të thuet sa i dishën në shpirani, e u tha, thot, ke gjohë, por se ti, thot, nuk ke fitua si gjohë kjo Allah u merë një futën i gjenën. Madje, me këto dëmtisën zjavi i gjenëmit e buhurire, kër e ka të regu këtë hadith, i ka ratë fikët 2-3 herë për pare se me të regu hadithin, se ka të boj me i qëshin që e shumë rëtësishme si që i keti pra Allah. E thot, transmitusja njëri thot, të thonë, o zotë jon, thot, e fillove me njëre, thot, gjenëmit për para mushrinëve, dhe i thuet atyre pa, sepse a i cili ti nuk barazohet për të që nuk, ja ta s'kam ditë dhe e kanë bëhë këshu, për juve keni di, edhe keni qenë një disë muslimanë, edhe i keni di gjithë që është madhështinë Allah, keni di të fejnë, në gjithë atë nuk qëtë zotë në rrënë njëri në juj, që që shkonin në disë një zjarë e gjerë njëri, zotë në rrënë. Atëhere, neve thamë, kush e lënë
Fenë Allahu Gjellishan, asë nuk e mëso, asë nuk përdo me të. Qopë për interesin, qopë për neglijëncë, mundet për interes sa këtu të aleshë. Qopë për neglijëncë e neglijëncë. Keni pa i buve, janë njësa njërës, këtë janë adhruës të varëve, dreneve të mirë, si që i thonë të venet mirë, si s'janë venet mirë. I thu, hajde për në thu, për qaj të bomë, dhe se nuk leo kjo është shirë, ka Allahu Gjellishan, ka zbëtë kuran. Muslimon jo me dhomë, kuronin, ka me dhomë. Po mirë, pa hajde të lecim kuran. Ska kjo se di kuran, nuk mirë se ty. Po hajde për të flasim, hajde të tregoj. Nuk ka nevoj, po kom qenë unë muslimon, ti se këndi që është islami. E fillet dhe më thonë, largohen edhe për cilën edhe silën me i formë mase, si kur ti e në mundi edhe ajo është të vërtetën. Disa herë mundohesh me zgjeru, disa herë mundohesh me i treguj që kjo është mosbesim, kjo është shirk, kjo është diçka që të qeni nga feja, a i të këthe shpinën nga argumentet a Allahu Gjellishan, qofta të fetare, qofta dite pra, argumentet kuran të sadite, qofta të logike, të pastra, edhe me natyrën njërzore, a i të këthe, ta doshin Allah, ta doshin fejnë Allahu Gjellishan, si menoni, në rishtë në pa mësu fejnë edhe pa praktiku fejnë Allahu Gjellishan, kur në të rishtë? Pse? A kini pa juve një person që është një apasionu mas një qkaj? Po themi futbolin. Për zotin, ko pa njerës që në futbol, nuk ka neshje vetëm se një të e pasi. Gjujti topim, si e hudim, nej, si e ponja nej, i di lojtarët e skuadrave për mërë si rume një të syret e kuroni, i di të gjitha neshje, kur ka një ujtë fina ujtë, ku shë ka fitu kukën? Për zotin, më zdim jo përmena asemra se nuk mërë bëshë, nuk di asë i e mërë lojtarit për zotin, mundin e jokshu, e një që ka në shumë, po nuk është se është haron me i di, po po thema i që është ja pasemu, i di shumë mirë, i ndjek, i bo madi edhe në vetë futbol, stërnitet e mësë futbolet, si duhet, si bojt, komento. A i që është ja pasemu me kompjuter, pri që ditër kompjuter, gërmohë, shëk, ullumtohë, mësohë, lecohë. Po mirë, që fëse i ja pasemu me fejnë Allahu Gjellishan. Atëherë, asë nuk e mëso, asë nuk e puna, ku qa pasionime, ku qa dashurje ke për fejnë, ku qa dashurje ke për ki ke për dalje fejës, e ke lonë fejnë mazdore, asë i gjësit të mësu, asë i gjësit të lecu, asë i gjësit të praktiku. Atëherë, Zotë i në ruitë se jenë në rëzikë mamë. Allahu Gjellishan më thotë, o ledhina, keferu billahi wa amenu, o ledhina amenu bilbati, o keferu billahi, u lajke u mërfasin, dhe ata cilët, besuan të kotën, dhe mohuan Allahu Gjellishan mu, ato janë të kumpurit, thot i madhi Zotë, Allahu Gjellishan. Erdhën tre vete profeti alayhi salatu wassalam. Ndërkohë që profeti alayhi salatu wassalam po matë mësimin, që ta mbyllë mësimin tonë me lena Allahu Gjellishan. Po matë mësimin, vinë tre vete, hadithi njohur edhe i sakë. Njoni afrohet edhe ullet në shqisë. Tjetri të vjetë turpë edhe në njanohet dhe lani. Kurse tjetri këthe shpinën edhe lërgohet. Profeti A.S. kam thot njerëzve, aty u tregoj unë thot, për këto tre veta. I pari thot, kërkoj strehin të ka Allahu Gjellishan dhe Allahu e strehoj. Pra keme shqisët e dhijes, aty ku mësoj dhijes, që fjerë ka dhija. Kërkoj strehim të Allahu Gjellishan dhija fetare, vedhëm këtë dhija islamik e këtë. Kërkoj strehim të Allahu Gjellishan dhe Allahu e strehoj. I dyti thot pati turp dhe Allahu pati turp prej ti. Jësë Allahu Gjellishan ka turp prej ti. Jo, kuptimi hadithit është që Allahu e lapë turpin e vetë, e humi mirësin e madhe në saj turpin. Dërsa i drejti thot u largu, thot, e Allahu Gjellishan u largu prej ti. A i cili i këthen shpinën fesë Allahu Gjellishan, dhe Allahu Gjellalu nërgohet për ti. Lezër, musliman të ndërruar, Ebu Talibi, gjergjaj i profetit Alehi Salatu Veselam, sa shumë e kishte një mund, me gjithë se nuk ishte besitar, sa shumë e kishte përkrah, sa shumë që e kishte suportu në Mekë prapë pasuri, me njofje, me atë autoritetin që kishte, me respektin që kishte njerëzit për te, e një motë, nipin e ti, Muhammed Mustafa, faqa e Zotit që përta Alehi Salatu Veselam, kur vje funi që po jetë të shpirti, i thotë profetë Alehi Salatu Veselam, o Gjergjajin, thotë, thue, thotë, la ilaha illallah, një fjarë, që unë thotë të kemë mundësi të ndërmjetësoj të ka Allahu Gjellishan në dy thot,
bëj dua për ty tek Allahu xhaleshan. Ndërsa ai shef edhe mushrikët ishte disa mushrikë që i uleshin rishnat tek komët, te koka falni rishin tek koka dhe i shef edhe ato. Ato i thoshin, do më hosh fejnë të parë, se po të dush fjallin në ajnë ajnë dëma, ke më ujtë gjithë shirkun, kjo është kuptimi fjallis në ajnë ajnë dëma, se që kuptimi nuk ishe tjetë, atër më thot e në ajnë ajnë dëma, pranot edhe fejnë të parë, ajnë shirkun e zotën dhe tjerë, i idhuj të gjithë që ova dronë, dhe ishte gjasë për rejnë, dhe me këtë dhe me këtë, s'ka në këshumë, pra ose në ajnë ajnë dëma, ose të bësh shirkun edhe kufrin, një nga të dyja, nuk bashkohet të dyja bashkë. Atëherë, nuk e tha fjallin në ajnë, nuk e shprehu. E neglizhoj, ose e la për interes, ose e la për frika, nuk e di, e neglizhoj, e la, e ndjehu që mos me e thonë. Profeti Alej Salatu Sram tha, do të bëj dua për ty u gjëgjahi, e Allah u gjeleshan në mësë bridja e mëra, ma kame, linë në mi, u e le dhina amë, nu, e një stafë firu, linë mushrikine, u e la u kjanu, u li kurva, mi më bati ma të bejnë në mu e në mu ashabu gjahi. Nuk i takon profetit edhe asat kërë që kanë besu që të bëjtë të istifar të kërkojnë falje Allahu Xhaleshanu për mushrikët. Basi atyre ju është bërë e qarë se ato janë prej banorëve të xhenemit. Pra, vdiq pa la ilaha illallah. Vdiq me shirk prej banorëve të xhenemit si mund bësh ti dua për te o Zot falë atë edhe mëshiroj atë. Qa të mëshiroj Allahu mushrikët? Ato që nuk kanë besu Allahun, ato që kanë ignoru Allahun edhe fenë, e kanë lënë mazdore, e kanë fryshtinë mundet dhe zbriti në historinë e qajaj profetë Alej Salatu Sallam, inë në tjela të hëndime në ahbete, o lakë të Allah e ndime një shanë, sepse profetë sa sëmë ishe shumë i djeshën, e tha ti nuk u të zonë Muhammed atë që do t'i pa Allah, është ai që u të zonë këtë të dojë. Lezër, që mos zgjatemi shumë me lejnë Allahu Xhaleshanu. Pra, kur themi që me lejnë fejnë mazdore mësimin e fejnë dhe praktikimin e fejnë, themi për dhije që është obligim, dërsa e dhije që kërë është obligim, pjesë e muslimanëve do të thellohen në te pra, duhet këtë hoqallarë, sa i vetë që s'ka asi hoqë të e dhjurë gjithë venit, që të dalin e të nëzjerin një hoqë, të qënë qofte dhe me shpenzimet e veta që të mësojt bëhet hoqë, që tjetë pra për venin aty. Qofse ka hoqë allarë, atëherë një obligim për tjerë që me mësu detajit e fese dhe me mësu fletëvanë dhe me mësu dhe me thonë tije me detajit për me të tonë përgjithi për shdoj që osish mund tjetë një hoqë se një nëzënës tije dhe me thonë që i orjento njështë për situatat ndyshën për trektin, për martesën, për divorcin, për ato marrëdhënie ndër njerëzore, për çështjet penale, për çështjet çupër, të gjitha komplet, pra që ajo çështje detaje të fesë që dikush duhet i di me patjetër. Ndërsa gjërat e përgjithshme duhet i di gjithse cili. Tashi neve i marrëm këto 10 pika. Neve kemi thonë që ose i kujtohet në fjotim të pësimit, se neve këto 10 pika nuk i mësojmë që ta shetë rrim duke rrujt kush për i musliman dhe mbona i gjë që të themi. Dole nga feja vlaj, je i qafjem, stak për rova. Ne e këto 10 pika i mësojmë që të rrujmë vetëm tonë për atë parë. E në qofë se shofë ke muslimanët se kam me i problem të kësaj gjëj ose të kësaj nga pyre, atë e rëtik shqibaj. Edhe të largohen edhe ato nga këto gabime që janë shumë të rezikshme. Se qa thotë, Shejhu Islam, pra kjoj autori i libri, thotë, a i cili thotë, një nga këto 10 pika, në fundë kur i mbyllë 10 pika, të gjitha thot janë të barabarta, thot, nuk kanë ndryshim nga njëra tjetra. Dhe gjitha thot janë të rrezikshme, janë të rrezikshme. Nuk ka dallim ai i cili bën shakan ato, apo e ka seriozisht, apo ai i cili i vepron nga frika përveç atij që është i imponuar. Ti mund të kesh frikë dhe i bën nga frika këto gjëra. Ke frikë nga diçka nga risku ose nga një pushtetar ose nga një tjetër ose nga... jo nga frika. Deri kur të t'imponohat, si që imponu, a marri më një asim, me shajt profetin e lejtë sërë, a më jamon, këtu, i vranë nomen edhe babën, edhe aji, nuk e bajtë të të më, nuk e bajtë të të më fitën, edhe e thaj një fjallë me gojë, jo me zemë, e shkojt e profetës e të veqartë, e dërgum një Allah, thot, unë thot dojnë nga islami, thot se të shajt të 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 ti thot ishë i imponum me po atë fund, thot, në qëse do të vinë prapë, po a marë, thot, të erë ti prapë, thot, më hoje se të thonë edhe thuje prapë, atë që the, thot, nuk ka problem, një më statush me zemër. Kur je imponum që të rezikohet jeta, atëherë mundet që robë e tjerë justifikum të kamar u gjeleshanë. Por që të ashtu ka dhe justifikime tjera. Pra ne themi ne, nuk duhet mund si tu që ky është jafir, ky është shu, ky është shu, sepse mundet robë nuk e ti. Atëherë ti duhet të mësosh, një herë, dy herë, tre herë, derisa të mësosh.
sepse unë mund të rrohet me dietë por nuk po ti nuk ja di arsyen edhe nuk ja di atë pra nuk ja di shkakun. Pra ka disa gjona që ty nuk leqet që po shtjerë. Ti e mëson që me mësu vetë fatë, pastaj me mësu tjerë, jo me gjyku tjerë. Ato të cilët gjykojnë janë dietarë të Islamit dhe nuk jemi neve. Prandaj thot ky dietar i Islamit Muhammed ibn Abdul Wahhab, Zoti mëshiroft, thot Allahu xhelal shanu në mbyllje të librit të tij, Allahu xhelal shanu na ruajt prej dënimit të tij. Pse u bëzën ruajt prej dënimit të tij? Sepse të dhjeta këto pika të çojnë në kufër, ai i cili del nga feja është kafir, dënimi i tij është xhenemi për ecë Zoti i Rrit. Allahu na ruaj nga dënimi i tij. Benus Allahu xhelal shanu të na falë dhe na mëshirojë. Amin. Zoti është shpërblet këtë dhe juve. Inshallah me lejen e Allahut xhelal shanu të njëjtën që vjen, do t'ju njoftojmë për një temë tjetër, do mundojmë të zgjidhim pra një varg tema që të jenë me gjithmonë të bukura edhe të jenë domethënë të dobishme me lejen e Allahut xhelal shanu. Zoti ju nderoj, Zoti ju shpërblet dhe ju falenderoj shumë.